Ambasadori franceze në Tiranë, Kristina Vasak, thotë se kushtetuta ka përcaktuar afatet për mandatin e prokurorit të përgjithshëm. Nga Korçë, ambasadoria franceze shpreh se autoritetet përgjegjëse duhet të gjejnë zgjidhje për konfliktin e krijuar mes dy palëve politike. Faleminderit. Kushtetuta shqiptare, ashtu si çdo kushtetutë tjetër, dispozon kozgjatën e një mandati. Kushtetuti i prokurorit të përgjithshëm përfundon sipas kushtetutës, janë autoritetet kompetente që të vendosin për vazhdimsinë. Ambasadori i Francës në Tiranë u pyet edhe lidhur me ecurin për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zonja Vasak e bëri të qartë se vendimi do të bazohet tek vlerësimi për ecurin e reformës në drejtësi, ndërsa dha një këshill për politikanët shqiptar. Është një vlerësim që duhet të bëhet nga të gjithë shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe nga të gjitha institucionet e Bashkimit Evropian. Kjo analizë do të bëhet duke u bazuar në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Mos shkoni më shpejt se muzika, zotëri. Çështja e zgjidhjes së prokurorit të përkohshëm të përgjithshëm ka krijuar konflikt mes mazhorancës dhe opozitës, pasi dy palët japin interpretime të ndryshme lidhur me dispozitat ligjore për zgjidhjen e një krye prokurori me një afat kalimtar.